Komisioni I Rithemelimit ka reaguar ndaj platformës së kryetarit të grupit parlamentar të PD-s, Engeleda Libejaq për Bashkimin e Demokratëve, e cila është firmosur nga 32 deputet. Flamur Noka përmes një deklarate për mediat nga Selia Blu në emër të Komisionit të Rithemelimit, u shpreh kategorikisht kundër ndalimit procesit zgjedhor që ka nisur në bazë për zgjedhjen e kryetarëve të degëve, e cila ishte një prej 5 pikave të platformës. Në asnjë rast dhe në asnjë rrethon, procesi nisur prej muajsh nga kuvendi I 11 dhjetorit dhe I rikonfirmuar bindshëm nga vota e demokratëve në zgjedhjet 6 marsit nuk do të ndaloj. Nuk do të lejmë askënd ta pengoj atë për shkak të frikës që Basha Alibejaj kanë nga përballja me votën dhe vullnetin e demokratëve. Kush dëshiron të lidh fatin e tij me veglat e Edi Ramës është I lirë ta bëjë. Por koha e pengmarjes së opozitës dhe partisë demokratike ka marrë fund. Flamur Noka u shprej I prirë dhe sa I përket mbajtjes së kuvendit kombëtar më 30 prill se nuk do të ketë shtyrje të ti. A I nënvizoi gjithashtu se përmes grupeve të auditit, të verifikohet nëse çdo procedurë zgjedhore është realizuar sipas statutit të miratuar në kuvendin e 11 dhjetorit. Pas deklaratës së Komisionit të Rithemelimit me një hershëm ka qëndër reagimi nga Engeleda Libejaj, I cili përmes një postimi në rrjetet sociale shpreh se refuzimi I parlamentuar I kërkesës së shumicës dërmuese të grupit parlamentar për bashkim, vijimi me agjendën e parapërcaktuar si dhe mungesa një reflektimi për situatën ku ndodhet sot PD, është dëshmi e qartë e faktit se kujt grupimi intereson demokratët dhe kush prirët të ndjek verbazi udhëzimet e idhujve. Ai thekson më tej se 32 deputetë të grupit parlamentar të PD janë jo vetëm vota, por dhe zëri I demokratëve që sot më shumë se kurr duan të ndalet procesi I përçarjes dhe të nisë bashkimi I vërtetë.